Dy punëtorë humbën jetën pasi u zunën rënujat e skelës së firmës Syla, që u shem nga lartësia e një pallati 13 katësh, e ndërsa tre punonjës të tjerë mbetën të plagosur. Viktimat e ngjarjes së rënd janë 31 vjeçari Ergys Brahimaj dhe Orian Kodra, 36 vjeç. Ata u nxorrën të pajet rreth 2 orë pas ngjarjes, teksa ndodheshin në rënujat e skelës, e cila u shem nga lartësia duke i zënë poshtë. Ndërsa tre punëtorët e tjerë që mbetën të plagosur e që u transportuan në gjendje të rëndë në spitalin e traumës, janë Genti Bardhi, 29 vjeç, Euglidios Lika, 34 vjeç, dhe Altin Marku, 36 vjeç. Prej më shumë se një muaj ata punonin në pallatin 13 katësh, duke restauruar e lyer fasadën e këtij pallati, i ndodhur në rrugën Faikonica në kryeqytet. Menjëherë pas ngjarjes, policia nisi edhe shoqërimet e para për të marrë në pyetje të gjithë personat përgjegjës, të cilët duhet të kishin marrë masat për sigurinë e këtyre punonjësve. Policia shoqëroi administratorin e kompanisë, inxhinier të saj, si dhe persona të tjerë për të cilat policia tashmë ka nisur hetimet. Por skelat e mbetura varur në katin e fundit të pallatit rrezikuan edhe jetën e punonjësve të policisë e të forcave zjarfikëse, në momentin që ata po nxirrnin trupat e pajet të dy punëtorve. Paraprakisht dyshohet se shkaki i ngjarjes së rëndë është pasiguria në punë e këtyre punonjësve.